Me rëp shtëpie nuk di me dal më, po them, kam një vit pa përdor. Hajde se kena më Ju hangër rrit Zoti gjithë njerëzve dje që keni qenë ke live se asnjë nuk ka shajt. Ju du shumë, sa ishe 20.000 vet mos me shajt një orë vëlla më ka bo çudi. Po pse mos i ti je i drejtë, i realist, se do shohin ti ti je king. Për Zotin o vëlla, po pas njerëz pozitiva këtu të thonë kos negativa. Ku ka negativa se negativa ti shkërdhejnë erën e familjes. Ja, Çunat e fusharsit. A, shi gurrin e jetë mbrapa, di si është. E ka zonë gjithë sërditën mbrapa. Se s'do me dal. Eci çuna, eci, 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 share, here. Hajde, hajde. Rëp spi. Se du me marrë një fjali është i, oj ti shik se kam hallë për bicikletë. Hajde mos i dalim. Du me mbledh do lek do go fondo i di se kam 50.000 euro në burg. Jam në borxh që du me mbro. Jepi, jepi, vetëm share, vetëm share, dini na live i gjithë tani. Vëri kari. Gjithë na live aty mani, gjithë e çuna ik një Nika Kozaku, do të shim pyll më Kozak se ki mashtru për i gjomër legend. Marë me që të të boj, o shkërdhat, o Kozak legeni. Me e fut live këtë kozakun o për kërtina krejt. Ani si kam gati çunat e fusharësit e roj legend. Je, ja kalu në të me vend. Eci çuna, eci vetëm share, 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 ato që ishin aty shpart. A jufte? Po. A, jep, jep. Ata mos i ndalu në ty. Eci çuna, share, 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 vetëm share. E mirë, mirë. E, o Serena. Kam respekt për ty se nuk e, ti je nga ato goca. Ti je një nga ato goca. E mor. Hamza, ti je një nga ato goca se me e pa titin se ka halla, kupton, i zbraz dëshirën. O, me rëpësie. Që janë i luan fajt për me e sonde, ku i kam... E, po, Okej, Hajde je çuna drop. Hajde je Po, sonde o, se i o, ti, o, di, më shkruj, o ti. O, Kris, më shkruj. E, a e se deshe me marrë një fjali, o vlla, më një moni qike, por se kam nevojë për gjithë share. A vlla? Apo, okej, okej. E, kam taku atë me rëp shtëpie Altinin, Altin Çoku. E, edhe ishin 313 me rëp shtëpie, e dole ke sporteli aty. E, tha, pas ke ardhur tu, tha, pse se ke qua beret, bim në i gjo. Pa e ka tha që do më pishti mua. Kur neti besimi i futi gishin policit. O që legeni. Eci, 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 çuna, share, share, share. Po Altini të sporteli jot? Po ma shkruj, o Kristo, sa më ta e po që më ki qu me screen, rob. Lexo WhatsApp. Po ma shkruj, ha, se lexova këtë, po ma shkruj. Jep një çuna share, ja këtu po janë. Ata, që ngën të pi, rob. Rëp. Që ngën aty. Eci, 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 share, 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 share. Mos harroni këtu këtë cepi, keni lokalin Voka. Lokali më i mirë sot për sot më i fuqishmi në Durrës. Janë dy lokale bashkë me rëp shtëpie. Ka shku mbi 1 milion sa euro. Eci çuna share, share, share. Ja ku jam këtu me rëp shtëpi, gjithë ditën këtu më keni. Ti je në Durrës, Për a? ju që doni me mrryt lesh të karit, a kupton? Mund të vini këtu, mund të merrni një brisk, a kupton edhe vazhdoni aksionin. E më shive këtu. Ka thënë do të kapim pra, ha? Që ku e keni farin? Në Durrës e keni o da grup. Ja, di se rëp bidhje. Ua, në Durrës jam, e Ku e keni më shok? Shkoni kapin, ja majt Ua, në Durrës më me motër. Ku është Ruzha? Ja shim rëp bidh, di. Që ka baba rëp të shpisë. I ka thonë faktit me rëp shpije, me shtiza, me raketa, me qatë do në Europe. Janë përgatit ato, shkoni, shkoni, se janë A do përgatit. një, a do një ku jena? Mirë, A do mirë. një mërë ku jena? Habe dhil, mos të. Eci, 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 vetëm share, i. Po që jam motë me lemi t'i lypi do lek se kam met borxher. A të një mojnë e njënjër. Hajde më hapi lojën, ha? Bëni lojë më, ha? Po qa loje me zë gjoku është e loje e leshit. Eci çuna vetëm share. Hajde. Jo më jo sa të bëj lojë, jo më jo qa lojë se bëj shakara, ke parasysh, pa desha mi përshëndet njerëzit se më kanë më bë gjithë komente pozitive. Ju rrit Zoti, a kupton ju du shumë për Zotin e madh. Nuk e kam prit që do më prisi aq mirë mi fjalë me ato komente pozitive, se funi funi si u kam bërë gjëra burr, unë jam njeri pozitiv, unë ju e dini kam lënë lesht e bythës tonë për mi u bë juve me qesh, a kupton? Edhe unë nuk shaj marr plak, a kupton? Tash i kam shajt në burg, kam qenë i revoltuar, i acarum. Po kush e bë vetën? Doja çi motrë mund bir pillit. Jepni më shumë. Ali sa që kjo është shoku me zi e zën me zi. Sa do, e, O ti na dave për i grus më. Jepni vetëm share, vetëm share, vetëm share, vetëm share. Allah, Allah, shoku, Allah. Ej, këta janë si. E, tregoj, tregoj çik aty, prit pa i çik tuar, prit, prit. A morë bën jetë. Ah, Hajde, hajde, vetëm share, vetëm share. Do me bë tuar kur, vej muzikën unë me motor. ah, prit. Vej muzikën. E, unë jam i martu me rob shtëpie. Ja, kupton, jam me kështu me çashta jo, me lesh me presh, me letra po i martu kështu në zez. Hajde çuna, vetëm like edhe share. Pa qarë burr, na keni tu martu kuzaku, u bë me dy kalamaj, pak ne të shkërti ç'a të bëjmë. Hajde çuna, vetëm share, vetëm share, vetëm share, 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 share. Share. O share me tu në bythën. Yes. Te më për muzikë, si shit modën, se na ndorët bluff. Buan, do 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 mos. Ve, ve muzikë se ka dalë fare për burgut atar, veni muzikë. E, ja që të posharë që du me rëp shpije. I ku kanë bërë të në bërë E, veta me o, fare. shpiza, me kaqavida, me shia, motrën. O, fare. Ja pas pjesë në E din vetë, ke O, ceja, fare. ke ceja. Ke sektori pukjanëve, e din nivel ju. Ben Sefer, përshëndesim. Për... Qa po t'jom ti me bënej pom, kur marrësh ka kërë... E, thuj aty në shokë, a do ikemi natë 5, 5. Po do i këto gati janë, të se beqare, unë jam në lidhje për vetë e rëp shpije. Kur du vi bre. E, E, pse? unë di t'ju thom një herë, respekte që jeni krejt që duhe herë, që keni qenë mram, me gjithë që keni marrë pjesë na për komente që i kam lexu gjithë na për meme. Vetëm njerëz pozitiva, ju rujt i madhi Zot familjen, a kupton? Tak le robi love mirë, na keni bë zemrën mal. Se dola kaq i mërzitëm nga burgu, a kupton? Se prisha këtë burg. Nga më ka ardhur kështu pa prit se to djemt e din se i kam pas në burg në Fier. Edhe kena hëngër bukë me i fjalë, vëzan se kena flet mi vend. E, po du t'ju thom se e kam marr pa prit atë një vit burg, edhe dolëm me zi dolëm. A more shit hekën. Edhe shyqyr patin na keni prit ju pozitivat, njerëz tamam mi fjalë, me respekt, ha. Ora. Po jo, po ta din do vëlla se kena vujt, do shoku, na ka vënë burg, jo. Pa sa ka vujt tane vëlla. I zot e din në rëp shtëpie. Sa mi burg tu transferu mi burg. Hishe njoni parën, hishe parën tjetri. Problematik ky, rreu me njërin, rreu me tjetrin. Si ja none, fut me lem njërin, fut me makinë qesë tjetrit, fut me kokë tjetrit. Atë po më marr. Ah, none motër, që kam mjek për burg. Kam lanë pi kush e di se sa mija mi euro. E ku ku për mu, po gjuni në i gjo, mërë bu, në njimoni mërë bu, se e di shpirt djem që ka ik. Po ti Soren, bën e gjo ti, a keni lek? Bën e lek. Ma do më dal çone në bibli ko. I që që të erë, qa që i mrapa, se janë shtetit Po bukur. din më sheu shi motra thonë. E ma pa e ban kasile, se janë të na pa, e të na pa. Të kërkon Gucci. A, ky Gucci, qa është ky? Pret, që ky Gucci dhe fusi 2 minuta, në qofë se ky, Me mos qaj, e? Fabio Gucci, qa ky Fabio? Pranoj Serena. Serena. Valla, Fire. jeme tabel, dio shoku. Na, nuk jam me tabel, man. Ora, të të bëj pyetje ty unë, a ke lidhje me këto të Fierit, ti, këto kosovarë të Fierit? Bro, come on, man, i di vetë këto A gjëra. ke gjo Fredin? Mos përmend emra këtu në live, vlla. Nuk është mirë me i mbajt këto emra. Po mirë, mirë, se për ne më bie me Fredin, a ke? Gëzojmë që ke dalë, mos i mbaj emrat, mos i përmend Faleminderit. emrat. E është gjysë se pas ke dalë edhe ti, se ka marrë vesh se ke qenë mrena. Po ka qenë. A do Allah, shyqyr ke dalë se është mirë. Se edhe këto çunat po aty kemi qenë mi Po vend gjithë. fola di mi shokut tan miku tan, se kena mik. Ti që me dajtë. Jo se i ato kupton nga ato çunat aty, për ato kam respekt do plago, ti gjithë TikTokun ta kesh kundra, ke unë e ke derën hap. Po bro, gjithashtu vlla. Unë vetëm Ose dua rruj një leshën në mesazh. plako, se këto që dalin Vetëm dua kundra, Kozak kupton? Braçin vite fieri këtu, ja e vetë ja jap unë lopatën. Ta tregoj Gjo unë vajnë ta, babën e gjo babit. shoku, gjo, se unë kam i qik ma shumë se ty këtu, e kam rrit vetë audiencën unë, edhe ti Do në shatet e ke live, kap. kam spionuar, do spionojnë tani në Fal, moment. fal ty në njerëzve të mirë këtu, nga pak e kena nisë me nga 10 vetë, dhe kena përfunu deri në 70.000 veta e tjerë e tjerë ke Kam parasysh. kap, i kam kap në 80.000 gji. Po, muhabeti Po, është më puna bëj është se sa e follow mano vlla, Po muhabeti deshe është me se sa shtyp, po deshe me se shtyp këtu- në një nivel më bëj O, follow. o vllai, si e ke ti Gucci, Fabio, si e ke? Këtu puna Je, është varë po. sa i drejtë je, sa i sinqert, se një du të del fytyra vlla dhe njerëzit morën minati, po që se ti devijon, a kupton, del me dy Yeah, come fytyra. on, fam, that goes either way, dog, man. Se cili jeni, unë e mbaj veten, vlla. Asnjëri s'më ka fliq Por tot, vlla, ty asnjëri tryt s'më ka zote se vrarë. ka marrë vesh se ki bë Unë burg, dajak nuk kam inshallah, hëngur fare. del sa më Dajak shpejt. Mua, më vinë me arme, prapë si prapë s'ma kam bërë për audiencër. Po vlla, çdo sekond. Se ka marrë vesh se ki bë burg, inshallah ti inshallah se shef më të dera, kupton? Amin, as hasëm. Edhe ta bëf zoti marr, muhabeti është. Po tash s'pa dal, ka dal. Pa pra tash jem burg apo ki dal ti vlla? Për sa dola, vlla, 17 vjet i Po kryva ka se ju s'merrni vesh o shoku, se ju dilni kështu na për cepa po vlla. Dil më vlla, mshesh. Ja më vlla ku jemi në Durrës. Durrës, të ku është Durrës për ku është don më burr, jam me çuat e fusharës, si tu herë plak. Çuat e fusharës kanë bë postoblosi më të fuqishme më shokun gjithë Shqipërinë. Kur kaloshin njerëz aty u të merroshin edhe njerëz që ishin nga zonat aty. Se s'ka lava aty, ndalin në postoblok. Duhet mbollë. Po, ma beti është. Ka dal Fredi, a ka dal Fredi, a unë kisha zemrën. A ka dal? Po më duket se ka pas për me dal me kush. Ban mirë. aq. Edhe qofse ke lidhje me ato plako, ti gjithë TikTokun ta kesh kundra, ke unë e ke derën hapës, ato janë çuna bablogo, plako, mu më kanë respektu. Besoj se do shihemi nga baza kismet. Ah, po më beti është se unë e di se si po të luhet loja ty ty, se duan me ta ashtu me të largu njerëzit me të bë. Se me më largu Po, vlla, se po kundra po këto, shoku, unë kam respekt. Audiencë, po më spionojnë. rë. Qa s'po bëjmë për audiencë, më kanë zi jetën. Përshëndesim gjithë çunat e kati tret ke bëja, din vet ato. Kosovarët e Fierit, ju du shumë. Jeni burra tamam zotni. Jo llave kot. Lloj që ka kavaje si thohet. Fire, unë jam nipi Shabanit, eni. Shabanit. Yeah. A se do folim ne plak, ja do të bëj fullor shoku jo ty. Alright, bro. Ja kalosh Po, së bukur, Serena, faleminderit. Ma bedja është më ka ardhur keq që ki bo dhe burg, tash i gjithë kena bo burg, kena pas përplasje me komandën, me gjonin, me dënu, me sene. E ti kish prerë të tatën, ki dhoni mësim njerëzve, a kupton se mos me ra burg e kështu këni e një mos me gabu. Shumë mirë ki bo, vlla. Ma no me bë një stil tjetër, bu në aktrim në i gjo. Se njerëzit të dunë, vlla, ne do rrim serioz Ti me aty që se ke, na ti dalë me për që burra ke të mirë. audiencë më të fuqishme tani, mua më duhet një producent o një inxhinier, dua me u fut muzikës. Muzikës. Yeah, bro. A, po s'maj vesh në këto vlla jo, do burrun di me bë në meme në i gjo, kështu o plak me rap në i ro për burr. Po ne... Dim gjo me hy me vjell në i shtëpi, a kupton? Na, man, vetëm Për dua me zotin bërë e madh, një burr, a këngë, kupton? Ja pas punua por në star ku kena qenë kot lirë. Direkt vëmët. E se tash jemi lidhur unë për kokë time, për zotin e madh, se të s'besojnë, a kupton? Hajde ty që vetë ako. A kupton? Kesha të femën që për shembull që e kam unë për momentin tani, shyqyr zotit, dhe se ku ke kap qiellin me dorë. Andi, këtu është Andi! Ka dalë në emri. Kusha. Këtu është të përshar. A wanat kush tha? O vllaj, o o Gucci, po ti po pse shali më burr me Kozakun? Kozaku, Oh, Allahu e fajmë. Kozaku, Po mund me Kozaku çu me për rob shpia Kozakun. çuni mirë, aq i çik gojars, a kupton? Po nuk është çuni keq. Kozaku është Po më ai është ti për shembull me Nuk i jap Jo, jo, respekt një Kozaku, me njeriu. bë me të pa që jenë halla plako, me bë me të pa që jenë hall ta merr edhe në gojë, o kupton, për respekt. A se për shaka se du shumë. Ti Kozaku ti har grun mirë pjevë. Jo, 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 Bro, jo, se më po isha plak. bro, unë jo, se i van korë. korë, Dua me bani. Kozak, hajde pak te fieri. Oh, në Hajde shqipë fier, kotit. Kozak. E, Kozakun, do ta fusim live e do pajtoni. Me rob shtëpi do do merrni gishat e vogël do pini gjak. A kupton? Ide e Nuk ka mirë, lezet të plakën. Unë ty ta mbyll muhabetin për arsye se Ide ti e mirë, nëse po je problemi një është Po problemi është po problemi është po problemi është Jo, se s'ka thit Kozaku, Kozaku s'ka lënë bundër pa që i vari karin. Kështu që se ka ra tani në i felt mirë. Se përpara çat dil të vari leshin, ka qi transvestit që s'ka qi. Po muhabeti është u shoku, a kupton? Bani paqe, në gjë shokun ta. Nuk ka çuni keq Kozaku, e për kokë time, po po le që që i kanë zënë Po, nami. nuk kam problem Kozakun, unë vetëm dua me çu te varri babit tim me e bë ato gjëra, ja tregoj varrin, tasi. Vetëm Po dua mirë me mër tregu vlla, varrin. je në firmë, me rëp shtëpi, a je në firmë, pse Ja, nuk i del më plako? Ja, kush doje tani me rëp shtëpi, mund mes Durrësit janë. Kush Kush të doje me rëp shtëpi, hajde or plak. Unë nuk di, unë ma bë bëshim lishe Ti me ma- ti ma se je me me ka 50 gandë, veta se tjera unë- tjeti ma pra krave. Për ne, ja kupton, mes Durrësit jena vlla, pse do fshive mor me vlla? Po e shoko, jam djel po janë me zemër luani, shi moti shpërthej merrna në shtëpi, rrdau. Këta e në thy. Hajde. Po qa thu më shoku? Të rri unë se jam tani unë, s'mundem a po me i të më bë tjetë këtë burgu, kisha ashtu, unë isha bo legen, a kupton, s'kisha rëna për burgje, gjona, kisha hangër shpulla syve, a është në natën e mirë, na ljen të bërni që të doni. Po mua beti ashtu, dili mër vlla. Oj Serena, a jam, a jem dakord të jemi dal. Po ai ka dalë live në Tiranë me live hall. Serena me qenë në shoku ka për borxh, një ushtrie ndalon, qenë fustanin, ndalojnë krejt rob të shtëpisë për ishën direkt në vend. Po ç'a Po thua ishte plak? live- Ai ishte në Tiranë me live hop edhe thote, tu shaj, tu degeneru. Dhe shi Po. ti kur je ashtu mirë thot Gucci, hajde më shok. Ai dhe O, po none kam sfera motre. dhe nuk shkon. Po ti shko. Po, mër vlla, o që ta shënon e modë, qa veni je dili mër plak. Po ti me që ata njerëz se qoftë si i kiti që ato, po ku ka pjellë në me një firmë mër plak me ta prek i qime floku dy orë shoku. Ja bon që ti shoku. A kupton? Ja kena Unë mos bë kot, mos llap Ku kot. keni se natën rregull. sot? A? Ku ke natën sot? Merrni që doni, na. e. Ulu dhe pasaj kori. Ulu. Jo, sot ulu se kam frikë. Ulu sigurt. A më atë sigurt ke telefonin. Ja, ja, se do nesër se ka val. A më Ej, gjoni sekondë. Jo, më çu Po, jana. se shkon në shtëpi? A s'ka- O, jetë ka të rashi, o vlla. A shpirt? Alo, s'ke shku në shtëpi par zotin. Qysh se ke Ore, do? shpirt kam 3 ditë pa flet gjumër, në në modë, si na bë. Gjoni tani. Ti, o shoku. Dile mër vlla njerëzve mër vlla se nuk kanë ç'a me të bë kozaku, më rëp shtëpi të punë në faqe më shoku. Po mos e ul veten se qenë gjithë ky sa vjet burr ki bën në Angli. Bro, seriozisht po provoj me më vë mua këshilla. rë. Mos jep Jo o, mër fare, mos jep shoku. këshilla. Po ki po burr. Bro, come on fam, vetëm për respekt, gëzojmë që ke dalë Vetëm në se ka hyrë qimë. për respekt, mos jep. Ora më dakord më shoku se nuk ashtu në plaku ti qoftë se Po, ne, thash tash se si je. mos i- Robi aty dhe unë nuk çajer se s'jam legen unë se kam hëngër bukë më do. Gëzojmë që ke dalë nice man, lirin sa më shpejt. Po pra, Po ti mos e do pa. ngrit audiencën, bën follow-in. O, tjetë do të ta ngrim ty në qiell, o shoku. As mos e diskutot muhabet. Po muhabeti është, po du të thom unë, a kupton? Sa vjet burg i bëhet ti? Ku ke qenë në Angli? 12 vjet e gjysmë mbrapa derës. 2 vjet e gjysmë. 12 edhe unë aq kam, e kam kalu 12 që. Se njerëzit e dinë tu se. Unë sali jam liru 5 vjet. Tani e plus herë tjera. Po muhabeti tash me me të vun Kozaku e shoku ty në pozita, këto me tul Kozaku, Kozaku s'ka qenë një Jo, rajon. pa Se unë jam nga Londra, jam rrit në Londër o fire. Ore ti kam pa vlla se edhe praktikon fen, e praktikon fen Janë ti. nivelin tim. Ta lumrat nuk janë nivelin E tim. praktikon fen ti vlla. Më them po. Ta pranov zoti se kam vure se praktikon edhe dukesh si edhe i qetë në vetvete. Edhe mos bje viktim, shumë mirë bë se nuk nxitohesh, po tash vjen një moment se s'ba mo shoku tash. Thoj aty Kozaku, hale ti dil ku je Ja se ti. ka ardhur te komentet e mia ka ardhur. O nane e motër me më bën Kozaku, po më rëp shtëpi po s'jam nis në allijës tani. Kozak, pe qip sa behije në Kozak. Hajde të çohun te varri babit. Ja se s'ka, nuk ka faj behia. Me rëp shtëpi të, të qip ta ka që dole me seri në behije në. Jo, jo, na merrni pije. Po po. Qipshin afrikan që dole me seri në. Po i fullë këto që i ke njerëz tu. Qim djalë. Po Ky nona, është ai Bobi e ke parasysh Futu live, vetë plak. pse pse komenton këtu? Futu live. kush është? Unë, je, si më lav. Je, ma votu, je. Ama ne zotit, hajde ul. Ulëm do. Jo, no, në mos të roshi, më bë telefonin. Jo, ju. për kishtë në. Po erë se kam marrë me qira Këtë telefonin, planin në fakt. po, Na po, ke- më rrajnë në shtëpi, so plak. Ulu hajde. Po i ka burronis jam në borxh 50.000 euro. Fire në Po, gjë. na- O vlla, a ke mundësi na bëni telefon dhuratë por se di si jena? Ku mua mi morën tëra telefonat me iPhone X. Ama ne të ulëm më burë Ha? dy minuta. Jam me iPhone X. be. Qa dush, 52, 52. 52. E, o vlla. A keni mundësi me na një mum në telefon më vlla, se kena kënë gildio më rob për telefonin me rob shtëpie. Se thash ta bëni, po thash mos ma fusi në burr. Ba be tri bo strajn. Ha, t'ju bëj reklame me rob shtëpie gjithë ditën, na jep telefon. Ka reklama më fire, po, ke sa dush. Hare, ku bën reklama? O, Dominika Pra e kjo. këtu, ja, ja, e gjem telefonin Po tani. ja, ja, me loj, ja, se unë sa kam dalë, o vlla, nuk du, kush do me më gjujt gjuhën vetë, rrim bëjmë muhabet, se i bje se kur tash i du mi shvaton. Kush do me gjujt le gjujë vetë, unë s'kam pa nëherë giftet, a kupton nëherë kështu, për përfitim, giftet. Unë hyj ka për qef. I dyqanet me fire sa dush, bën reklamën edhe ja ja merr. Po, po ti si e boti, me me për me panic? I për zotin ashtu më. Mos ta marrën duhet për Maxin, 13 për Maxin. Po qa, du më të për Max e ke ti? 13. 13, nëse ai që kam pasur në Francë. Jo më ky është 16 apo se kam timin, e kam marrë njërin. Ë. A kupton? Po ka thonë nëse gjen gjë ku i ziu ti. Hani share, share, like, like, ja gjun vet kush do me gjujt. Like në shenjë. Po, o Fabio, o Fabian. Më i doj. Po pse më vllat kanë hap gjithë luftë ty, si ka mundësi, se s'më hapin mu lufta. Po prit tani se unë me ty do bashkohemi një anë një mënyrë. Te baza do e Po pimi. jo më vlla, unë të kam pa, me rëp shtëpi, unë qynë burg kam thonë, nuk e fut njëri, nuk e bën, kam thonë kam për ta fut se a është edhe robi ti ca rob atje më duket, ti ke gjë. Po unë do e verifikoj më mirë, po prap më vjen keq se kur dalin gjithë kundra, pse vlla? Nashta ti mund të jesh edhe i mirë, pse thonë gjithë jo ti Pa i keq. jam okay ne. Një luan po përçaj prap si prap veten. e. Ha? Vet një luan jam. Po vet mirë po më vlla, si ka mundësi ju ju gjujnë nga 20000 euro, 30000 euro, japin Rolex, po si s'më dha njëri mu më burr një gjysë Rolexi. Nënë e modër më dha një gjysë Rolexi, mua plakun kush e di çfarë bëjnë. Muhabeti tjetër. I hyj rajonit, a kupton, me kallash. Hale share like, share like, share like, share like, share like. Ora Sa me vite vërtet, bëre, ky Sam, faj? jo Sam, ku jeti? Hali jetë shohim. Se fillova një se fodromen. Shpërdoni! Jemi çuna, vetëm like share. E, na bëni follower se është adresë e re kjo me rëp Hajde, hajde. 4000 veta, hajde shpërndani live-in, hajde. Yeah. Po qa 4000 veta s'na bona si turka si gjë. Po, hajde pra prit ai që të fol ju. Ju respektoj unë si që të Po fol. mirë me respekto ti ço bë luj me kam me duar, jo për mua me rëp shtëpisë, jemi lidhën. Thash për këto tjetë na fusharsi. Po shoku do. E, më ku jeni më pozitiva, jo unë kisha zemër, sa më keni munguar Se shpirtin e mi. xhenetin. E, atë besohet mër vlla, atë besohet sa njerëz të mirë ka këtu për zotin e madh, se më kanë nek një vit as followers ma kanë hek, më kanë nek duke më pyet për mu kur do dal, kur do dal, as jes janë dorëzu derisa u dola më në fund, e sa herë janë mërzit me mu. Të E në ndiqja fund fara, fusha kupton, dorun sa dorun edhe fitun. A fire. Ju negativat legena keni për qenë gjithë jetën. Ha? Po fire, kam parë kur isha në burg, se nuk isha në rrjete sociale, po të shikoja. Po vlla. Po mu më sa shifte, më mu mu më kanë pa ministrat, a kupton, se të kanë kalu kohën se bëj gallatë, unë jam tip kështu humoristi. E të kam parë me Tiganin, me Tigan, me të Po ngjë. çfarë bën vlla, bëj muzikë, bëj tani, a kupton, bëj dis direkt. Vejtën gjerën kohë këto fterë Po që janë. dëgjoj një po. dis. Jam na jesër për këtë punë, po s'kam momentin e duhur sa të ra shime rëp shtëpie. Edhe këtë Po, i makinë me bazoku. qira kena marr 40000 lekë. Nesër Bazoku. kemi Lamborghini në fakt në qarkullim. Se kështu ndaket na shoh me makinë të lodhën, po nesër mund të jemi me Lamborghini, a kupton? Si nxjerrin natën kështu kur ato rashi. Po, me rop shtëpia Altin Çukun e në 313, ma pruni njënë aty ke dera. Ere tha, ja boni Altin Çuku. Se s'ki çu haber ti se ki ardha, bim në i gja. Pa i kere thashe, po që ato qash ti, thash ti i marrum për vete. Po pse e boni tha? Ku i futi kishin mbyll policit? Altini, Altini. Altin Çukur burra, apo se njeh ti atë. Nuk e njeh, njeh një vuk. Ali si është Altini sa i shkurtë me rop shtëpie. U është pas pas faje se ka vra veten. Tha, e ka marru burgun, o tha Altini, ere, po po pres pa fajsin, tha, se unë e ka marru burgun. E rrezikon 20 vjet burg. Cili është ai? Altini më burr, njani i marrum. Jo, se dirë. Altin Çoku, hajde drejt se kam harru emrin në burr. E, hajde gëzuar, ky në shkon për gjithë njerëzit që jeni këtu ke unë, e ke Serena, edhe ke ky Gucci se Jeni, a kupton pse jeni anej, rëndësi ka si një njerëz të mirë, a kupton? Negativat në pjellë motrës shkofshin, a kupton gëzuar, ky shnet shkon për gjithë njerëz pozitive, e prit Zoti marr, e negativat në pjellë motrës, a kupton? A ne ka kanë dalë, shkojnë në pjellë atë dash. Bëft mirë. Jo hongsha zemrën, a kupton? Përshëndes, shqiptarët e Maqedonisë janë burra, jo hongsha zemrën. Më ka dalë njoni me rob shtëpi vetëm TikTok, më ka njoft, më ka animu, a kupton, ma ka dhënë një dorë kështu për qef i 2500 frankësh. Rob ta marr mu për mu 2500 franka sa për 200.000 franka. E ke parasysh? E ngrem Respekti një shqiptarët e Maqedonisë. A vlla? E ngrem një për çunat e Fierit. Re- Përshëndes edhe çunat e Fierit se kam hongër buk me ta, a kupton? Kena net, kena bo burg. E kena net, unë tek pull vet 7 veta kanë qenë firak, edhe më kanë konsideruar si me qenë, e kupton i veti. Jo me qenë jam panxhi. Respekte për çunat e Fierit, janë çuna me norma, ju rrit Zoti. A është gjithashtu edhe kosovarët e Fierit. Po e, unë po i lë të vazhdoni vlla. E kemi njëri tjetrin. Serena, faleminderit. A vlla, gjithashtu Po i përshëndesim vazhdoni. gjithë gjithë jugun, a kupton gjithë çunat e jugut pozitiva. Po ashtu veriun s'bat fjalë se nga veriu jam unë. Sidomos çunat e fusharës ku bëhet post blaku. E dini vet ju, apo ku ta dini ju për burrën. Ju e dini, ju s'e dini. E, për, për respekt tani ço merre unë kështu bëj i kërcim se si është thonë që më. E, a të vime takoj po i ka thënë ki shoku. Ha? Bëj twerk. Vime takoj, shkoj nona më. Rob, do marr me taku ky shoku i Serena, pa takon ra, për respekt. Rob di. Ha? Ha non. E, se mos ta bën ai puç më. Ja, ja, di. Ti je rob, ti je femra ma besnike. Rob, Rrugë pak qa njeri jo jam par zotin. Kjo është femër gardë, e sa më. Ti je femër gardërë rob shtëpie. Më shajti ai atë. Ta besh. Më shajti i një herë i ka ju ky direkt. Çuna, ka babin aty Sirena, rrini mirë. Jo, jo, nuk e kam. U të të Ka babin shtëpia. Po Gresën. Po Gresën, përshëndesim Gresën. Oj legen, o është kërdha, çka ke lënë mjekër ashtu se do ta derdh. Do ta bëj gjithë farë, mor me legen. Po i ka Gresa, ti ke pirë, unë dhash fam, ti do me bo ti pillin e sam. Unë jam pilli, pilli sam, si rej byll me themret kam, s'thot ti karin pill. Po jo, vlla, unë jam legjenda, legjenda, po është shoku. Ku ka pas pill sa me të rrish veta, kupton? Me, me, me nga një veta, me nga dy veta, kam arrit audiencën tek pull, pa ndimin asnjonit, do shoku. Fal ty në njerëzve të mirë, like, share, like, share, shtie, like, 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 like. Shtie, like, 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 like. O, që jam motrën pjellë shoku, vari gajnë na ka morë malli për i sene burë, po vari gajnë. Kam të rëzi. Se s'pe ja thom emrin, a kupton. Po ti a ishi martum të zhisin, ka marrë malli. Po jam i martu me, me jam i martu kështu me letra, jo, po me menje. A kupton, rëp s'pje pari qa femna kam, e vlla. A kupton, femna të buka ka Hapi Shqipëria. lojë, burr, hapi lojë. E, Hapi se gjithë femna të të buka ka Shqipëria, a kupton, normal, s'bëhet fjalë. E buka s'ka fund, po tash ajo që kam unë, a kupton, rëp shtëpia i përmush ato për masat tamam. Se e kam kinge, po, a kupton, linja trupi e bukur, e zgjut, e mençme, e ke. Jam me menje, i martum. se A di kush është me rëp shtëpie? Jam me menje. A kupton? Po ti si thu pra, jam jam mango këtu. Po, shtyje shqipen, oh! Halo çuna, vetëm like dhe share. Ora mos, o Like vlla. share gjithë bashkë. Mu Hajde vje ju, keq për hajde. këtë guqit se ka bo burgo burre, nuk duket çuni keq e burr, pa këta kanë fut mi mes, a kupton e zikatike. Po më mgju mua Guço, Po e disa mos e- punë kam prish, më kanë Po prish. vlla, me mgju mu mos e merr fare me ta, plako, as mos i shaj, dil aty me live hap, as ka qa me të bo asnjoni. Se me rëp shtëpie kozaku gju me byth. Është godis me byth ai. Nuk i di se si për të marrë situata. Pa kozaku Rëp le ken, shtëpie, se ma jo, pa- shtrove, ma i me që të pa- bëj. Për Allah. zotin e fare, nuk e rrezikoj as xhenetin për Denisën, e mpjat ma ipter. O ajo xheneti është kot. E, po ti moj, po ajo, burr, ç'është ajo Giovanna, pse bo si tipe vështirë ajo gjak kështu? Harrove ti ku të bishin morën nga koka, moj! Oj ti cus për i buke, moj ti. Ki ram lesh, për i lesh e ki ram Elbasan. Po rri moj ti, me na basi ti e vështirë, na ke bo tipe në lëra, a rrove ti ku të fut qonë ti 5.000 veta në live. Ti 5.000 veta se ki jem do rru në herë. A do na bo tipe Sa në ishte rekordi që ka për fare? Me i live jo të bo se një fari kush është ai fari të të pyet ai. X-i ty, ai Klevio, Buza. Po e kam po ke burgu. Ishte Klevio në burgë, vëlla. Klevio është në fjerë. E kam të Po si, si ishte, e pe? Klevio është dobësuar plako se Klevio e ka kështu, bjen direkt, a kupton e ka si puna ime. Në moment që stresohet, pa ka dhe probleme, ka kërku urdhër sigurie gjona kështu, urdhër mbrojtje që ndo. Iku nuk si rob të shtëpisë, depresion. E, tani ku shkoj live jo çuna, Po, edhe jash, Jashari, Jashari me të vërteta kupton. Me të vërteta shumë i mirë, është shumë i dashur, i urtë, pa ka i gjatë keqës, nuk i ngrihet shpesh kaj. Hajde like share, like share. Sa po e mora këtë, sa po e mora këtë gekarin, kështu geklasin, është shkvullopshëm. E, po, atë, Pa çuna share. Hale më ikim apo çfarë? Po të se ta mushi pastaj. Po shia na lën nafta. Ah, ti thotë, ej, thot, thuj gjynë i gif, thot, se na lën nafta. Po jo, se bëj shaka, ku pjerdhin ne shoku. Alisia është tu me rëp shtëpia si kokër leku se kam gjë vetëm euro. Ah, share, share, share. E, po qia nanën në vlla me rëp shtëpia, po sa më kishit mungu mër burr. Sa jam keni dalë në gjumë me rëp shtëpia, vlla. Myni TikTokun me një vlla. Dishit në ëndër rëp plak, rëp shtëpia, t'ju pa. Në ëndër rëp vlla, në për natë, një vit më keni stresu jetën or shoku, desh kalova që mendir. Ai shumë keni hym zemër, më, po si ka mundësi. Ore, ku ashtu, në qunin e i gjorë se jam borxh, o çuna. Hajde, Kam hy 50.000 euro borxh se e din këto ore shoku. Ka ik gjithë ai burg, gjithë ato lek. Tregoj se është ndarë hati. O faj është ndo hati. Po na ndihmoni po, se të hapi GoFund vari karët. Ndo hati ma te. Para se kam vujt burg, kush janë da? E janë da hati me rob shtëpi, o shoku. Hati me Jashar. E, du t'ju them se unë jam në lidhje për momentin, a kupton ju gocat që shkun, ju shkuni respekti për gjithë gocat shqiptare kudo që janë, a kupton tjetë si tjetër, rëndësi ka sa është gocë shqiptare, ka lezetin e vet, femna shqiptare. Po për momentin jam në lidhje, a kupton edhe do jem, besoj. Isha as na marrim Nisi mësysh. nga una, nisi nga una. Ara se po shaka! Po ti e qa po Nisi ti nga unë, ti se unë jam beqar për momentin. Po ti falesh o vlla. Po halal, pse jo? Po mirë më pse po ashtu gjonë është, po ti tash i marr një tamam për seriozisht. Po atë po kërkojmë, bro, why not? E, o plako, o, ke pas bas stërvitit i palestër? Po, shumë. Ke Po, pas mbani tërë bukur shumë për zotin, edhe unë, po kam raj qikë se kam qenë shumë me qua kupton i stresun. Ha? Më mban, mba, mbani shumë biruca, o fare. Po, bosha. Më Po mbani vlla, izoluar a do të vi takoj tani në Fier? A do të vi takoj tani në Fier? Kismet, inshallah, takojmë. Me rëp shtëpiet nisëm tani për kokë familjes, vi takoj shokut në dy faqe, unë punë time, ti në punë tate, s'ka pill motra plako, aty ku do Takojmë te dalësh ti baza. me këto çunat e fushar si doli sa ky mbrapa me rëp shtëpie. Po më ka shku atje. Almesia se sërdilja plak rëp s'ka Thompson A do, a do takojmë te baza atje? Në Dërmenas. Ku të do e lesh, ja ku jemi me rëp shtëpie, ja. Nisim direkt tani. Mori murën, vari kart, s'po nxjerr makinën se po ashtu po nxjerr rrugën se na bllokon live-in. Na po te Ha. Vi takoj Lali, or migo. Gjemal Uga prej Pukë, në në motor, o shoku, lindër në Pukë, banues në Durrës për dhej, rëp dhe mua dhe tau! Kozaku, a do më ardhë Kozaku me rëp shtëpie, merri edhe ato të Aliasit, bash ma prek me dorë ti këte, po se kam bo në burgun e këtij të thotë. Man, o fare, a di sa më ka munguar një njeri si ty vetëm me ndihmu me problemet, ro. A, man, o fare. E, o vlla, po lene mos us po zgjidh do të hallet e mia, po le ç'a bëj unë në burg, unë kam 100 hallet mia. O fare, lutem, merre me vete me të mira. o Unë vlla, jam vetëm borxh, o të shoku, më kërkojnë qia none me qiri, du me me më thek. Si ju kam një njerëz e borxh bëj E, kosë një I ke çuna të baza atje që i përmende, po merre pak kozak, lutem më fare. Ha? Na afto pa Kozaku, na afto fare. O fare, më ndihmo me i lu këto problemet, o vlla. Merre pak kozaku me të mirë të vinë fjerën. Po, Kozak, hajde me rëp shtëpi herë, thuj Kozakut, hajde elegancë me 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 me, me robota. Se du- Ja Durrësi- qifsha rëp Durrësin pill e kush keni ka fut hapur me robota kjo Aliasin. unë. I vdek familja, dhe unë qofse jam dënim, vdek familja, unë qofse jam djeni që më kanë hyrë robota mu. Me rëp shtëpi, ja ku janë 1 milion like. Çonja 2 milion like çuna, çonja 2 milion like. Hajde like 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 Vetëm like me rëp shtëpi. 4 E mos futi robota, o legena. Mos futi robota. No robots, 4.2 milion. Hajde çuna vetëm me like, ta çojmë 2 milion like, 2 milion like. Hajde, A fare, hajde, shpëtoni live-in, 4.2 hajde. milion likes. Para se na nxorret si legena, po na nxorret bllok. Hajde. Jepni vetëm like, vetëm like, vetëm like. Ai fire, o fire. Ha vlla. 4.2 milion likes. Account i ri. Po, e, o vlla, po kështu çka ki bo ti nxirrshe gjarpër, ç'a bojshe ti që vishin njerëz të ndjekshin? Ja sa vlla. Lozja me Nokia më tha. Nokia duke mos me gjarpër. Ha ta hapi mi loj me rob shtëpi, mos gjuni giftë se s'du. Jo, se unë kam dalë nga burgu, mu më takojnë, po puna është se unë s'du m'ju hargju, mjafton prezenca juj, ma boni zemrën mal, o plak, ali s'jam tani ti shi motrën pillë, fluturoj për pjetë. Rina, po Vetëm komente pozitive, ja, asnjë s'shan me rob shtëpie, vetëm gjithë zemra, gjona të bukura, o faj, njoni ku je, na ki mungu. Mua, ju du shumë, ju pull. I përshëndesim gjithë qenjë, gjithë çunat do. Përshëndesim edhe çunat e.